Prime tek Beogradi, zoti tha se shumë e rëndësishme dijen edhe mesazhet e fundit të presidentit Tomislav Nikolić, por edhe të kryeministrit Aleksandar Vučić. Pas kësaj teme që e diskutuam, çështë se zoti Haradinaj janë ashpërsuar disi tonet dhe deklaratat në raport me Kosovën, me leadershipin kosovar, çështja e murit Mitrovic, tani më është çështja e trenit që është ndërlidhur atje, duket se është një tendencë e tyre, një agresivitet për pjesën veriore, por edhe një agresivitet në raport me leadershipin kosovar. Si i konsideroni këto deklarata ose këto qëndrime të Beogradit zyrtar? Unë ritheksoj edhe një herë, integriteti territorial i Kosovës është i paprekshëm. Pretendimet e Serbisë janë të njohura. Kanë pasur pretendime për krimin e autonomisë veri, ndarje territoriale të Kosovës, gjërat e tilla që nuk do të ndodhin në asnjë rrethon, dhe kjo është konfirmim i ri edhe i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe thonë me besim plot pas rikthimit nga Washingtoni, ndërsa muri duhet të hiqet dhe do të hiqet, po çështja e ditës se kur do të ndodhë, dhe nuk ka forcë që do të mund ta pengoj, ti pengoj institucionet e Kosovës për mos të hequr, dhe çdo pretendim për zhagitje do të ishte më të vërtet pa përgjegjësi e institucioneve të Kosovës. Ndërsa çështja e trenit natyrisht duhet të shikohet plotësisht në përputhshmëri me realitetet e tjera që janë edhe me normat dhe standardet ndërkombëtare, kështu që unë kam besim të plotë se edhe kryeparlamentari Veseli edhe kryeministri Mustafa kanë diskutuar me autoritetet ndërkombëtare këto ditë dhe janë në kryet e përgjegjësive të tyre dhe janë duke i përcjellur nga afër dhe do të ndodhin vendimet e duhura në kohën e duhur.